kalonin në një shteg të ngushtë mali, gomari para, pas gomarit kali. Të dy ngarkuar me thas mirë, nga vapa të munduar e djersir. Fshatari donte shpejt në fshat të arrinte, ndaj kalit vitheve me shkopi binte. Por kalim në fund, durimin humbi, e ngriti bishtin dhe samarin tundi. Hej, mbaj dorën, se pasaj ta hedh për dhe samarin. Ti para meje pse më nxjerr gomarin? E nga të vete s'di fare unë ingrati, kur rrugën ma ka zënë vesh gjati. Për para nxjerrë mua mos të vuash, dhe rri pastaj gomarin sa të duash. Kështu e ka kjo botë mirë e marë, për para nxjerrin veç gomarin.